kur dola nga shtëpia, për një moment po mendoja, sikur një kuvend tjetër më parë, të kisha dalë, e të kisha thënë, ato që unë kam thënë gjatë këtyre viteve. Po ju sot më lapë pa fjallë, unë ju jam shumë një njëse. Herën fundit, që kam qenë në kuvend partisë tonë, ka qenë pas zgjedhjeve të 2013. Ishim mësuar të ishim pjesë e një partie që fiton të zgjedhjet. Dhe sa herë që PD fitonte, ne ishim në gjendje të bënim ndryshimin. Kemi bërë edhe gabime dhe sot besoj se për këtë të gjithë bim dhe akord. Por ama në pushtet, qeverisni, në opozitë, ishim të fortë, allë të vërtetë. Me lejoni të ndalëm pak të opozita jonë. Në vitet më të gjata, të vështira, të opozitës para 2005, askush nuk në quajti për asë një moment opozita rremë. Nuk e mendonim se mund të korruptoheshe në opozitë. Nuk vinim gjoba. Nuk shisnim misionin e opozitarizmit. Nuk këmbenim me zarfe vendet e deputetve. Nuk diqnim mandate. Nuk i iknim përgjësive. Dhe nuk imaginonim të hillnim gaz ndaj njerëzve to. Ishim mësuar të bënim beteja për të vërtetat tona, pavarësisht sa mund na kushtonte. Besoshim se kishim për detyrë të ishim mbrojtësit e drejtave e lirive të qytetarve, gardian të interesit publik, të mbanim në kontrol qeverisjen. Ishim mësuar të mos të hiqeshim nga kërcënimet. Po, për erdi dita, kur partisëm demokratike, mos i meste, a asgjë demokratike, atje lartë, në udhëheqjen e saj. Gjërat u ngatruan dhe kur gjërat ngatrohen, fundi tyre duhet vlerësuar nga fillimi. Fillimi ynë i gjithëni bashkë dhe atyre që nuk janë sot në këtë sallë, por me zemër e mendje janë po aq demokratë sa ditën e parë, është arsyeja pse jam sot këtu. Njerëzit në kaq jetë sa kemi, ka aq vlerë sa guxim dhe vendosmëri, aq sinqeritet sa baraspesh në gjykim, aq trimëri sa respekt për vetveten, dhe aq djersi sa ka zhvillum djengjen e turpit. Cili ishte pëdhimi i rënjës sonë? Dita kur fillum të rëzohen vlerat me të cilat u ngrit kjo parti, dhe për vite me radhë, kjo ka ndodhur dhe ne kemi heshtur. Kjo ka ndodhur dhe ne kemi heshtur. Në 2013, pas 2013, tatë pjeta PD-s mori vrapin. Nuk ishte nevoj për analiza për të kuptu se kishte gjëra që nuk shkonin partin tonë. Shumë ishin konfuzion të hutuar, disa përqafuan kryetarin e ri dhe janë prepa tjekës të to, me shpreh se armja do na busqeshte po aq sa i busqeshte të gjithëve. Për ardhmja, çdo ditë me shumë gjante me një rrok kupuj, me rënjen e mendimit politik e intelektual dhe jo rrau të çfaqej edhe me banale nga që mund të mendohej. Pas 2013, PD-ja hyri zyrtarisht në kriz të thellë. Kriz identiteti, kriz përfaqësimi, kriz leadershipi. Në parlament, deputetet bënin betejë me krimin, ndërkohë udhëheqja me busqeshtje bënd të pazare me pushtetin. Në rrugë, qytetarët protestonin për të drejtat e tyre. Në zyren bashkjake të kryetarit të PD-s, kishin nisur negociatat për leje të ndërtimit. Në shtëpitë e shqiptarve, kishte nisur largimi nga puna. Në shtëpinë e kryetarit, shtohej puna për kunatit. E kështu ditë pas dite, vit pas viti, në vend që të hapëshin, u mbyllën. Në vend të gjithë përfshirjes erdhi përjashtimi, në vend të dëgjimit të njëri tjetrit nisi shpallja grupeve armiqësore, në vend të bashkëpunimit erdhi përçarja
Në vend parlamentit nisi qadra, në vend të zgjedhjeve shtroi rrugën e bojkotit, në vend pranimit humbjes, humbja nisi të quhej fitore. Të parët që e perceptuan këtë ishin shqiptarët, që në 2017. Dhe nuk e kam fjallën thjesht për rezultatin e zgjedhjeve, e kam fjallën për më të rëndën që po i ndodhte vendit, për largimin e shqiptarëve nga shtëpitë e tyre. Ata ju vetëm ishin të pak natyrshëm me qeverinë, por ato nuk shikonin më alternativë. Ato ndiheshin të tradhtuar dhe në perceptimin e tyre, ata, kryetarët, ishin bashkë. Ajo që pam më pas, tregoj se nuk ishte thjesht një perceptim. Në politikë thuhen sa gjëra të vërteta. Prandaj jemi sot këtu, bashkë. E di që jo të gjithë e bëjnë, kështu ka ndollë dhe sot edhe në vendet e tjera. Konformizmi, heshtja dhe vonesa në reagim ka qenë arsyeja tjetër e rënjes së partisë sonë. Unë nuk i përkas atyre që përbuzin politiken dhe shajnë politikanin. Jo, sepse politikani i mirë ka barrën si askush për të majtë përgjësi edhe për të dhënë zgjidhje. Por jam dakord që njeriu dhe sidomos një politikan që karrierën politike e shef vetëm si dhuratë, e shkatron profilin e politikani. Sepse njeriu politikan shkatrohet me politiken pa principe, me qefet pa ndërgjegje, me pasurinë që nuk është fryt i punës, me dijen kur vjen pa karakter, me marrveshjet kur bëhen pa moral dhe me besimin kur vjen pa sakrifica. Të dashur miq, opozita PD-s nuk ka qenë kurrë lehtë, por ju jeni ato posa unë të ndërgjegjshëm që këtë opozitë ne nuk e meritonim. Ndaj, lëvizjet parafoltores ishin gjëja më pastër dhe shkundja nga gjumi fitimprur si lërzimit. Lëvizja ishte tharmi, foltoria ishte gjëja më bukur që mund të ndolte për të zgjuar struktura. Kuvendin 11 vjetorit ishte hapi pari rëndësishëm për të ndarë nga pazaret. Kuvendi sotshëm është një tjetër gur kilometrik në betejen për të gjetur vetën tonë. Ne dim që beteja që kemi për para nesh do jetë e fortë, nuk është hera parë, dhe ne dim se rimkëmbja është më vështirë se fillimi. Por nga eksperienca mbaj mend se pavarësisht sa pengesa ke parë, asgjë nuk ndalon shumicën e qytetarëve që duan ndryshimin. E di, ka shumë cinik që thonë se nuk do t'ja dalim. I kam dëgjuar shumë vite më parë, i kam dëgjuar edhe pak vite më parë, kur herë bashkë me kolegët e tjerë dhe herë krejt vetëm, nuk pushoja se luftuari për një opozitë jo të rremë. Dhe pse dija sa rrezikshme është me pas të drejtë kur shefi e ka gabim. E di, cinikët do shtohen, do bëhen edhe më të zhurmshëm, në javë dhe në muaj të arshëm, mund të thonë se po japim shpresë fasu njerëzve, për në historinë e betejave, për të vërtetat, nuk mund ketë asgjë fasu që ka të bëjë me shpresën. Të tjerët mund të na vejnë edhe mure, mund të duket e çuditshme, por në kohë bravash e dyrsh të blinduara, çdo mur në fakt mund të kthehet në një port. Familjen time, kur isha vogël, më kanë mësuar se njeriu mund të rrëzohet disa herë, por nuk është kurrë i mundur deri në momentin kur refuzon të ngrihet. Por po ashtu edhe në politikë. E vërtet, partia jonë sot në fakt është e plagosur, dhe ne duhet dalim nga trauma dhe hutimi. Ne kemi një instikt, por ju argumentimin se çfarë do thotë të jesh demokrat, si shoqëri kemi probleme me kulturën e demokracisë. Ndaj një debat i madh për demokracinë është i rëndësishëm edhe pas kuvendit. Është paradoksale, por reale që ne jetojmë edhe në epokën digitale, por edhe në kohën e sfidës që autokracia po i bën demokracisë. Ajo që ndodh në klasën tonë politike është dëshmi e saj. Ne vazhdojmë të kemi para një sfidë ekzistenciale për opozitën dhe pluralizmin. Por ne mund të vendosim shpresën para frikës, vetëm se përsëri ka nevojë për një kusht të jemi të vërtetë. Pra ne jemi këtu
të gjithë bashkë sot. Sa herë kemi qenë të vërtet, shqiptarët na kanë besu. Kur u bëm pragmatist, na hoqën besimin. Le kanë pasur të drejtë, pra ndaj në thelb, sfida jonë është të fitojnë besimin. Dhe kjo nuk fitohet as me forcë, as me deklarata. Besimi fitohet me vepra e me të vërtetat. Dhe nga këto të fundit nuk duhet të kemi kur frikë. Gjithmonë kam menduar se nuk është vetëm pushteti që korrupton, por edhe frika. Kur kemi patur sfida të vështira, por na kanë thënë që nuk duhet ta provonim se nuk do t'ja dilnim, shqiptarët janë përgjigjur me një kredo që nuk ka kohë. Ne do bëjmë betejën tonë dhe do fitojmë. Ne nuk kemi pasur pse të kemi frikë, dhe s'kemi pse të kemi frikë prej frikës. Kjo është gjëja që i kam thënë vetës shpesh. Prandaj përsëris edhe këto. Kur kam hyrë në politikë, isha 30 vjeçë. Një nënë e re me dy fëmijë të vegjël. Vija nga Shkodra. Në opozitën e parë nuk kuptoja aq nga politika, por mësova të bëj betejë. Në opozitën e dytë guxova të ngrihesha kundra krimit në parlament, pastaj kundra opozitarizmit të rremë të ish-kryetarit të partisë, nënkryetare të cilës kam qenë për vite me radhë. Herën e parë kam provuar me një kokë. Herën e dytë, linçimi nga të mitë, që ishte më rëndë se vetë arma. Nuk do isha vërtet nëse do thoja që nuk e kam vuajtur. Ashtu si kundër jam djerë e lënduar nga vetmia në betejat për këto qeshtje që po bëni tani edhe ju. Para se të më akuzonin për armike, më kanë akuzuar për arrogancë. Mbase, pasionin për të drejtën të bënd të dukesh edhe arrogant, të ndjehesh edhe trim. Por blerë e shqitër miq, familjen politike, gjakon e familjarëve të mi, vetmin e fëmijëve të mi, të rritur me gjysha, se unë mungoja, nuk e kam bërë kur. Ndajam sot këto se konsideroj situatën si një pikë kritike për opozitën, pluralizmin dhe për vendin. Jam këtu me vetdijen që sot jo vetëm PD-ja është në krizë, por struktura politike në Shqipëri ka ndryshuar shumë për keq. Balancat janë prishur, po thuaj çdo gjë është kthyer në korrupsion. Nga do të hedhësh syt, për kthehet vetëm para, gjë që bën gati qesharake, këdo që mendon se në këtë botë, përveç paras, ka edhe shumë gjëra të tjera, të forta, që kanë mbajtur në ekuilibër njerëzimin. Por sot jam këtu edhe sepse besoj se asgjë nuk është e pamundur. Partia jonë është ende e plagosur. Do doja t'i thoja kujdo. Mos lëndoni më shumë, plagët tona. Ne duam të shërohemi, po luftojmë që të shërohemi. Atyre që qojnë partinë e tyre në gjykatë në mënyrë të palegjitimuar, i them, bolle keni lënduar këtë parti, nga cila keni marrë pa pra e pa mëritur. Ndërkohë ne duhet të mësohemi se kryetari, partia nuk është kryetari, e aq më pak nuk është as sigla, e aq më pak godina. Partia është identitet, janë njerëzit, fryma, janë vlerat që ndajmë. Po të mos ishin këto, kjo parti do ishte shkri me kohë. Sot jam më optimiste nga çfarë kam qenë disa vite më parë. Erdha këtu edhe në ndërim të trashëgimit son, si Parti Demokratike. Për jashtë vitet pas 2013, kemi bërë shumë për vendin tonë. Kemi frymëzuar shqiptarë. Kemi sidomos të rritë për të besu se si cili mund bëjt diferencen duke u lidhur me projekt shumë më të madhë se projekti i tyre individual. Dhe ne duam të përsërisim, përsëri. Jam këtu se nuk kam dërmend me ndalu apo me qëndru anësh dhe do jem si gjithmonë betja ime, si besimtare e parimeve demokratike, për gjithë ditë që më mbesi. Nuk kam sus më të mirë se sa vështirësia. Çdo sulm që merr, çdo rrahje zemre, çdo vujtje, ka farën e vetë, leksionin e saj, si me përmirësu qëndrimin tënë herën e ardhshme. Kam patur gjithmonë një bindje, se nuk mund të pretendosh të ndryshosh situatat kur refuzon të përballesh me ta. Dikush do thotë se ti ike e krijove lëvizjen tënde. Jo, unë nuk jam larguar nga PD-ja, ka ikur ajo nga demokratët. Për ju që jeni të ri apo të ri në zemër,
Ju sugjeroj vetëm një gjë. Shkoni pas të vërtetës. Ajo ju jep liri. Të vërtetat kanë qenë liria ime. Dhe për të kuptuar se çfarë duhet të bëjmë nga sot e tutje, ndoshta duhet të japim përgjigje tre pyetjeve. Çfarë i bëri shqiptarët bashk 30 vite më parë? Çfarë i mbajti bashk shqiptarët me sinqeritet e baraspesh në vitet e vështira 97-2005? Çfarë na lëndoi kur lorzimi u investua për ndarje e përçarje? Ne e dim përgjigjen. Kur përgjigjen ta kthejmë në vepër dhe opozitën pushtet moral, atëherë rruga jonë do të jetë e qartë. Nuk jam këtu se besoj se unë mund të ndryshoj gjërat, por besoj se ju, la ato të tjerë që ndjekun këtë konferencë, do t'ja delni. Për të gjithë shqiptartë, që mbështetjen e tyre, na duhet ende ta fitojmë. Vërtet, sot noshta nuk kemi arritur ende t'ju bindim për t'na dhanë votën. Por të pakten, ju kemi dëgju heshtjen e ju kemi kuptu mendimin. Na duhet ndihma juaj. Të gjithë kemi një rezervë fuqie, të pa diskutueshme, që shpërthen sa herë jeta na vën në provë, dhe kjo është prova jonë. Faleminderit. Faleminderit zonja Topalli.